Po shiko, kërkesat mund duken normale dhe besoj që këto kërkesa dhe shumë më tepër kërkesat duhet ishin paraqit shumë herët dhe jo janë këtë situatë. Ajo që më bën mua përshtypje është se si ka mundësi që Federata Shqiptare e Futbollit merret vesh shumë mirë me kryeministin ose me qeverinë aktuale për me ndërtuar dhe stadiume me kulla dhe për një situatë tepër të thjeshtë që mund të që është për të mirën e kombit, për të mirën e futbollistëve, për të mirën e futbollit shqiptar, do të thonë që çesin kaq shumë probleme dhe i vështirësojnë gjërat kaq shumë. Mendoj që mungojnë idetë dhe mungojnë njerëzit që kanë mentalitetin e duhur mi zgjidh gjërat me komunikim, sepse komunikimi është arma më e fuqishme e njerëzve të suksesshëm. Bojkoti për mendimin tim është një dorëzim, është një armë e njerëzve të dobët, bojkoti nuk i shërben njerëzve të fortë. Kështu që në përgjithësi në futbolin shqiptar merren vendime, nuk e di edhe kush janë iniciatorët që marrin vendime për me marrë me bën një hap të tillë, se jam i sigurt që në aspektin profesional si futbollistët për njerëz gjithashtu e kanë shumë të vështirë me arritë me motivu një grup lojtarësh ose me stërvitë me i majtë konstant një formë caktume, deri kur këto burrat që vendosin e bojkotin e vendosin për me marrë pjesë në kampionat përsëri. Pyetja është në qoftë se qeveria nuk i plotëson këto kërkesa. Kush humbet në këtë situatë? Humbin futbollistat, humb forma e tyre, humb publiku shqiptar, humb futbolli përgjithësi. Kështu që për mendimin tim bojkoti është i rëndësishëm vetëm kur nuk ke asnjë mënyrë tjetër zgjidhje, kur i ke luajtur të gjitha kartat. Por unë mendoj që këtu është lojë tipike shqiptare, nuk është problem këtu që këto 4 pika nuk mund të plotësohen nga qeveria. Këto është thjesht lojë politike që bëhet zakonisht në sportin shqiptar dhe në futbollin në veçanti, sepse kur vjen momenti për me mu krenu me futbolin, kërë ministri del, luren në tribun, hiqet si heroj i vetëm i situatave, edhe më shtetë edhe nga Federata Shqiptare e Futbolit. Pra këto lojtarë janë lojtarë që i kanë lujtë lojnat vetë, janë pjesë të këtyne vendimeve, dhe unë nuk besoj që janë futbolistat dhe trajnerë, sepse nuk kanë shërbimin e futbolistave dhe në shërbimin e trajnerëve, ose që vullnetit të spektatorve. Këto vendime janë vendime individuale, për njerëz individual, që kanë interesa personale dhe jo me nuk sjellin aty ide të forta, ide me baza të shënoshta që me të vërtetë kanë dëshirën me zhvillu futbollin dhe kanë dëshirën me ndryshu situatën e keqe që ndodhet në futbollin shqiptar. Okay. Ta mungojnë njerëzit, për vendimin dhe mungojnë njerëzit dhe mungojnë njerëzit me menjet mirë dhe me dëshirën me energjegjen e pastër.